Kryeministri i vendit Edi Rama ka shpërndar një mesazh publik një ditë përpara konferencës së 8 ndërqeveritare Shqipëri-Bashkimi Evropian, ku ka ndalur vëmendjen te simbolika e përputhjes së këtij momenti me përvjetorin e lindjes së Naim Frashërit. Në reagimin e tij, Rama e ka paraqitur këtë përkim si një shenjë domethënëse duke e lidhur progresin e integrimit me trashëgimim kulturore dhe ideologjike të rilindjes kombëtare. Është një mister i gëzueshëm që drita jeshile për çeljen e fazës së mbyllëse të negociatave të antarësimit të Bashkimit Evropian dhe mbajtjen e konferencës ndërqeveritare Shqipëri-Bashkimi Evropian të vezullojë në harkun e 180 vjetorit të lindjes së Naim Frashërit, udhërrëfyesit të gjenjal të aspiratës son shekullore drejt diellit që lind andej nga Perëndon. Me mirënjohje të madhe kujtojmë në këtë 25 maj Shqipëri-bërësin e madh dhe të pavdekshëm, duke e thirrur orën e mirë të shpirtit të tij për ditët e mira që pas kësaj vijnë për kombin e për shtetin ton. Në mesazhin e tij, Rama u shpreh se vizioni i afatgjatë i vendit është që vitin 2030 të shënojë finalizimin e procesit të antarësimit Bashkimit Evropian, duke përkuar edhe me një tjetër përvjetor të rëndësishëm të figurës së Naim Frashërit. Në punën tonë të përbashkët, në dritën e amanetit të tij dhe rilindësve tan, e mendimin e Zotit, Shqipëria 2030 do të kurorëzojë atë vit të 130 vjetorit të vdekjes së Naim Frashërit, si vitin evropian të Naimit, vitin e diellit që lind andej nga Perëndon. Dhe nëse siç tha Konica, kur ushtien dhe e Naimi e përcollën 300 shqiptar, në Shqipërinë 2030, shqipbërësin e madh do ta kremtoj të gjallë një popull i tërë, i bërnjësh me familjen evropiane të bashkuar, u shpreh kryeministri. Konferenca e 8 ndërqeveritare Shqipëri-BE vjen pas miratimit nga vendet anëtare të Bashkimit Evropian të raportit i bar për Shqipërinë, një hap që konsiderohet thelbësor në vimin e procesit të negociatave të antarësimit.